Drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit Mirlinda Karçanaj e harruar nga SPAK duket se nuk ndalet së vijë dhuri nëpërmjet tenderave të organizuara nga institucioni që ajo drejton. Gentian Mbetja është ekzekutuar ditën e dieshme në derën e shtëpisë së tij, ai ishte në kërkim policor që në kohën kur u bë atentati i parë, ku mbeti vdekur kunati i tij dhe u plagosën dy fëmijët e tij të mitur. Kanë dalë në drejtë disa nga mesazhet në telefonat e të arrestuarve, përsa i përket rrjetit të Ervis Berberit, ish kreu i ARSH-s, akuzohet për pastrim parash dhe korrupsion, dhe aktualisht ndodhet në qeli bashkë me bashkëpunëtorët e tij, Walter Begaj dhe Ervis Lamin. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur të dakordsohet me kreun e rithemelimit Sali Berishën. Në dy komisionet hetimore, ata që do të marrin pjesë janë deputetët e Berishës dhe jo të Lulzim Bashës. Pritet që komisionet të kenë një afat kohor prej 4 muajsh secili dhe do të kenë 15 anëtarë në total. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV@DHEU. Drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, Mirlinda Karçanaj, e harruar nga SPAK, duket se nuk ndalet së vjedhuri nëpërmjet tenderave të organizuara nga institucioni që ajo drejton. Në tendera garojnë firma pa paraqitur asnjë vlerë ekonomike, ndërkohë që firmat fituese parapërcaktohen. Mirlinda Karçanaj duket se është harruar nga SPAK dhe për rrjedhoi vazhdon e qetë dhe pa ushqetësuar të organizojë vjedhje të hapura të parave publike nëpërmjet tenderave të organizuara nga institucioni që ajo drejton. Kështu rezulton se Akshi ka realizuar një tjetër tender të dyshimt që mban këtë numër reference dhe ka si objekt mirëmbajtjen e sistemit ATP Web GIS në Agjencinë e Trajtimit të Pronave. Ky tender ka si fond limit shifrën prej 39.528.000 lekë të reja pa TVSH ose gati 470.000 lekë të vjetra me TVSH. Po ku duket abuzimi? Nëse shpretojmë dokumentacionin e kësaj procedure prokurimit të Akshit, derse në tender kanë marrë pjesë vetëm 3 firma, nga të cilat njëra nuk ka paraqitur asnjë vlerë ekonomike. Ky fakt është një këmban alarmi se firma në fjalë ka hyrë sa për numër, pra sa për të thënë se gjoja ka konkurencë, pasi në realitet fituesi me shumë mundësi ka qenë i paracaktuar që në fillim. Kështu, fituese është shpallur kompania Communication Progress në pronësi të Gentian Likaj për vlerën 37.420.000 lekë të reja pa TVSH ose gati 450.000 lekë të vjetra përfshirë TVSH-n. Kjo vlerë fituese rezulton ndërkohë të jetë sa 95% e fondit limit të tenderit, duke rritur dyshimet për një fitues të ditur që në fillim. Gentian Mbetja është ekzekutuar ditën e dieshme në derën e shtëpisë së tij. Ai ishte në kërkim policor që në kohën kur u bë atentati i parë, nga ku mbeti i vdekur kunati i tij dhe u plagosën dy fëmijët e tij të mitur. Katër Kalashnikov janë gjetur në mjetin e digur që është përdorur nga autorët për vrasjen e Gentian Mbetjes në Larushk të Fushkrujës. Mbetja është gjetur i vrarë në oborrin e shtëpisë. Gentian Mbetja ishte në kërkim policor që në kohën kur u bë atentati i parë dhe ku mbeti i vdekur kunati i tij, por nuk ishte paraqitur në komisariat. Dje ndoshta për herë të parë kishte shkuar në banesën e tij, por gjeti vdekjen. Në banesë priste vetëm me ëma, pasi familjarët i ka jashtë Shqipërisë. Ish drejtori i burgut në Fushkruj është hetuar edhe për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamaj, pasi u dyshua bashkë me Enver Stafukën si një nga autorët e vjedhjes së makinës nga e cila u vra Lamaj në shkurt të 2013-s. Mbetja njihej për përplasje të forta me vëllezrit Valter dhe Durim Bami dhe Marklen Hakën. Kanë dalë në drejtë mesazhet dhe komunikimet nga telefonat e të arrestuarve përsa e përket rrjetit të Ervis Berberit, ish kreu i ARSH-s, si akuzuar për pastrim parash dhe korrupsion, aktualisht ndodhet në qeli bashkë me bashkëpunëtorët e tij, Walter Begaj dhe Ervis Lamin. Kanë dalë në drejtë disa nga mesazhet dhe telefonatat e të arrestuarve sa i përket rrjetit të Ervis Berberit. Ish kreu i autoritetit rrugor shqiptar akuzohet për pastrim parash dhe korrupsion dhe aktualisht ndodhet në qeli bashkë me bashkëpunëtorët e tij Walter Begaj dhe Ervis Lamin. Prokurorët kanë në dorë të gjithë mesazhet e Berberit me bashkëpunëtorët e tij në korrupsion. Në një nga mesazhet, Begaj i shkruan Lamit 20 tenis 20 të Berberi.
Nga ana tjetër, Evi Islami i shkrua mbër Unilda Bulit, si e keni situatën me koronavirusin, më nis një foto do bëj dokumentat për të futur në tender, po bëj kontratën. Në një njoftim zyrtar, prokuroria njoftoi se arrestuari Walter Begaj, administratori kompanisë Net Group SHPK, përfitoi tre tendera në kohën kur Berberi ishte drejtori përgjithshëm për eficiencën e energjisë dhe kur ai drejtonte Arrashon. Përfitimin e këtyre tendrave, kjo kompani rezulton se i ka kaluar në rrugë bankare mbi 223 milion lek kompanisë tjetër Dam SHPK, për të cilës pak thotë se ishte në zotrim indirekt nga Evis Berberi. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur të dakordësohet me kreun e rithemelimit Sali Berisha në dy komisionet hetimore, ata që do të marrin pjesë janë deputetët e Sali Berishës dhe jo të Lulzim Bashës. Pritet që komisionerët të kenë një afat prej 4 muajsh dhe të jenë 15 antar në total. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka zgjedhur që të lërë më një dashurinë e vjetër me Lulzim Bashën dhe të kthehet tek ajo akoma më e vjetër, Sali Berisha. Së fundmi është arritur një marrëveshje mes dy palëve politike, sa i takon mbajtjes së dy komisioneve hetimore që lidhen me vjedhjen e të dhënave të sistemit TIMSS dhe PPP-të e shëndetësisë dhe konkretisht çështjen e sterilizimit. Komisionet pritet të mbahen në muajt në vijim dhe secili prej tyre do të përbohet nga 15 antar, prej të cilëve kryetarin dhe 6 antar propozohen nga grupi parlamentari Partisë Demokratike dhe 8 antar të tjerë propozohen nga grupi parlamentari Partisë Socialiste. Kjo dakordsi pritet të jap fund ngërshit politik dhe bllokimit të seancave parlamentare nga opozita prej të paktën 5 muajsh. Marrëveshja Rama Berisha duke se ka bërë xheloz Lulzim Bashën, pasi ai dhe një pjesë e mbështetësve të tij kanë konsideruar atë si një pazar okult. Edhe pse të gjitha shërbimet nga administrata shtetërore ofrohen online, duke sjell vështirësi për moshën e dytë dhe të tretë, të cilët kanë më pak akses në internet, numri i punonjësve të administratës sa vjen edhe rritet. Sipas Instat, në krahasim me 5 vjet më parë, janë shtuar rreth 9000 punonjës në administratën shtetërore. Administrata shtetërore është më e privilegjuara. Prej vitesh tashmë të gjitha shërbimet ofrohen online, duke sjell vështirësi në moshën e dytë dhe të tretë, të cilët qasjen e internetit kanë më të pakët. Por pavarësisht se popullsia shqiptare dominohet nga të moshuarit, punonjësit e administratës nuk ofrojnë asnjë ndim, edhe pse numri i tyre vetëm rritet, duke u përkëdhelur me pagat e larta dhe ditë pushimi, sërish ndihma për qytetarët është zero. Sipas të dhënave të Instat, në tremujorin e fundit në institucionet shtetërore kishte 182.000 të punësuar, ose rreth 2.400 persona më shumë se në tremujorin e mëparshëm. Në krahasim me 5 vjet më parë, janë rreth 9.000 persona më shumë që punojnë në administratë. Në total janë mbi 730.6 mijë të punësuar në tremujorin e fundit të vitit 2024 që kanë paguar sigurimet shoqërore. Për kush janë të punësuarit në administratë? Në 10 vitet e fundit, rinia shqiptare ka marrë rrugët e kurbetit për shkak të pasigurisë për jetën në vendin e tyre. E thënë ndryshe, administrata është mbushur plot me patronazhist të partisë që e vetmja gjë që din të bëjnë është të votojnë partinë që i mban me rrogat e larta dhe pushime, pa bërë asnjë gjë. Një tjetër punë e mirë që din të bëjnë patronazhistët e administratës është edhe të shpërndajnë propagandë në rrjetet sociale. Një grup shoqëror ka protestuar mbrëmjen e djeshme për ngjarjen e ndodhur në Frosinone të Italisë, ku mbeti i vrarë Kasem Kasmi nga bashkëdhetari i tij Mikela Zeka, i cili sot ndodhet pas hekurave. Protestuesit me pankarta në duar kanë thënë që ne nuk jemi indiferent, ndërkohë që shqiptarët i lënë këtë ngjarje duke mos reaguar fare. Një grup shoqëror në Itali ka protestuar të premten e 15 marsit kundër rastit së shqiptarit Kasem Kasmi në Frosinone të shtunën e shkuar. Nga një tjetër shqiptari identifikuar si Mikael Zeka, i cili tashmë është i arrestuar nga policia. Njerëzit u mblodhën me pankarta në duar në hyrje të parkut me Tuza në Pisa Cervini për të ngritur zërin kundër këtyre ngjarjeve mjaft të rënda dhe heshtjes me të cilat ato lihet të kalojnë. Ata kanë bërë thirrje kundër dhunës duke shtuar se nuk jemi indiferent. Pas ngjarjeve të përgjakshme të së shtunës së 9 marsit në mbrëmjen e një tiriu në Via Aldo Moro në Frosinone, në marrëveshje me shoqatat e tjera të pranishme në zonë, ndjem nevojën për të organizuar një demonstratë për ligjshmërinë, shpjegon shoqata kulturore të gjitha ngjyrat e librit. Mbrëmjen e së martës u mblodhëm në ambientet e laboratorit Scalor, falë mikpritjes së presidentit Luca Teatini, dhe reflektuam gjerësisht se çfarë mund të bëjmë si qytetarë të thjeshtë për të tërhequr vëmendjen për atë që ndodhi. Shprehet shoqata. Pamjet e vrasjes u bën virale në mjaft media, se si shqiptari afrohet tavolinës ku ishin ulur 4 bashkëkombës të tij, dhe hap zjarr duke vrarë Kasem Kasmin dhe plagos 3 miqtë e tij.
Në ato momente, lokali ka qenë mbushur plot me klient, të cilët të terrorizuar nga ngjarja janë futur poshtë tavolinave. Por edhe pse krimi lidhet me shqiptar, asnjë organizatë apo qytetar nuk është ngritur në protest për të mbrojtur të drejtën e jetës. Shqiptarët e kanë lënë këtë ngjarje të kalojë në heshtje si dhjetra të tjera më parë, duke mos reaguar fare. Të rinjt nuk janë optimist pas përfundimit të studimeve të tyre, pasi e din fare mirë që nuk do të punojnë në profesionin e tyre. I riu i diplomuar për inxhinieri pyjore, thot për mikrofonin ton se ka përfunduar arsimin e lartë me rezultate të shkëlqyera dhe sot punon korrier në një post. Unë i bëj thirrje AKP-s, Agjencisë Kombëtare Zonat Mbrojtura, të cilët mund të kenë vend të vakante sa duash, por nuk i shprehin tek ne që kemi mbaruar arsimin e lartë dhe rrim ndërkohë punojmë korrier poste me nota të shkëlqyera. Pas publikimit të rastit parë që ne kishim bashkë, tek Agjencia e Parqeve dhe Rekreacionit Tiranë u shpallën disa vende vakante, ku njërin prej tyre kandidova dhe unë si inspektor i inspektimit mbi tregjet e produkteve pyjore, bashkarisht me dokumentacionin për katës, edhe në bazë të afatit caktuar që ishte nga ato. Me datën 8.03.2024, me vjen një përgjigje ofenduese dhe diskriminuese, dhe kjo më habit ky rast duket shumë çuditës, përse të më vi kjo përgjigje, për shembull pas një rast, ose si ta them tjetër, pas një stimulim, një përgjigje që për mua është komplet e padrejtë. Për mua si inxhinier pyesh, kjo përgjigje është komplet e padrejtë. Vendi vakant ku ti dorëzove si vin për të me shpresën për të nisur punën. Informacionet i kam që po, dhe kjo pun kuptohet funksionon në dy mënyra, militant partijak ose me vlerë monetare, por informacionet para prake i kam që ky vend është zëvendësuar me vlerë monetare. Por kjo mbetet për të verifikuar, unë për këtë rast nuk do ju hiqem medjave, madje do i nisem edhe prokurist rrethit Tiranë për këtë çështje që ta verifikoj vetë të situatë. Disa informacione i kam të detajuara që ky vend është zëvendësuar me vlerë monetare. Dhe është fatkesi e madhe. Cila është thirrja juaj për institucionet? Thirrja ime për institucionet për katër është që në radh të parë më punësojnë dhe mua si gjithë këto tjerët. Dhe rasti i dytë është që të verifikohet ky rast ku unë isha në gjitha parametrat për katëse dhe nuk arrita do të gjithë rrugëzidhje për zanatin që unë kisha përfunduar, duke marru një përgjigje diskriminuese. Për mua si inxhinier pyesh është përgjigje diskriminuese. Dhe absolutisht nuk e vej fare në dyshim. Pas propozimit të presidentit francez Emmanuel Macron për të dërguar trupa mbrojtëse në Ukrainë, ka reaguar ministri italian i mbrojtjes Antonio Tajani, i cili kundërshton futjen e trupave ushtarak të NATO-s, duke thënë se kjo është të shkosh në kufit e një lufte të tretë botërore. Ministri italian i mbrojtjes Antonio Tajani është bashkuar listës së zyrtarëve të lartë evropian që kundërshtojnë futjen e trupave ushtarake të NATO-s në Ukrainë. Kjo sipas tij është të shkosh në kufit e një lufte të tretë botërore, raporton ANSA. Unë mendoj se NATO nuk duhet të hyjë në Ukrainë, do të ishte një gabim. Ne duhet të ndihmojmë Ukrainën të mbrohet, por të hysh në vend për të luftuar kundër Rusisë do të thotë të rrezikosh luftën e tretë botërore, tha Tajani në një intervistë nga qyteti italian i Veronas. Komendet e ministrit të jashtëm vin pasi presidenti francez Emmanuel Macron holli idenë e dërgimit të trupave për të mbrojtur Ukrainën kundër agresorit të saj. Ushtria jonë është e mirë në atë që bëjmë, duke mbrojtur anijet tona në detin e kuq ose e bëjmë mirë atë që bëjmë në Liban, Afrikë e Irak. Ata janë bartës të paqes dhe lirisë, tha Tajani. Tajani gjithashtu komentoi luftën e vazhdueshme në Gaza, duke theksuar se Italia duhet të punojë me vendet e moderuara muslimane si Egjipti për të arritur një marrëveshje të paqes në rrimin e Gazës. Egjipti është një aktor vendimtar në përpjekjet për të gjetur një marrëveshje që do të sjellë paqe në Gaza. Egjipti ashtu si Katari është një vend themelor për stabilitetin e këtij rajoni dhe të Mesdheut, tha ai. Të nderuar zonja dhe zotrin, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë më në takofshim.